Sepse realisht nuk dua, jo se i shmangem ditë, por nuk dua të shfokusoj qytetarët që po ndjekin çështë hallin e tyre. Deri para 25 prillit mund të ndryshoj detyrën. E tani që mirë, dakor, tani vazhdojmë me tipin. Okej. Ka pasur ndonjë mund të kemi pak nga ishte vetë pas kemi rrotë programat. Atëherë, ankesa për procesin ton ka pafund. Kërkesa për procesin ton ka pafund. Unë prandaj shpjegova. Po mos kishte ankesa, nuk do kishte mbetur 30 vjet. Ndryshimi jon me më parë është që ne vendosim ta përballojmë këtë problematikë. Dhe në rastin konkret, kjo harta që është kaq e bukur sot, po të shohim hartën e parë, gjysmën e këtyre janë mbi njëra tjetrën. Dhe është normale që ka që kishte. Madje unë mund të them që nuk e di tani se s'dua që të ngrenoj alarm edhe për këtë. Natyrisht që mund të ketë ende kërkesa të tjera në vim, për shembull do thoj, po një emër këtu kotë, mos më marri për Vasil Harilla Bifsha. Jo se këtu ka ndërtesë, po që ka truall. Spiro Sofokli Duni. Të thoj që të vi dikush të thoj që vërtet që është vetë Spiros kjo, por aty jam dhe unë sepse jam i niti Spiros ose më takon nga Xhaxhaji. Dhe natyrisht që do bëj procesin do hyj edhe ai. Ajo që garantuam ne është një hartë e sigurt. Pra kjo është harta dhe emra mbi çdo pronë. Pastaj secili le të bëj shiko, harta filloi që vjet kur ne kemi qenë në terren në fshat ku hapëm dhe zyrat dhe ajo që un kam bërë gjithmonë që un kam bërë gjithmonë përshtypje ka qenë mosbesimi total. Do të thotë, sa kemi parë kështu si puna juaj që vinin për ta nisë histori dhe për të plaçkitur dhe për të ikur. Jo, për të nisur kanë nisur. Ajo që përmendam Dhërmiu dhe Vunoi, janë gati të mbaruara puna jonë në terren, thjesht nuk do të them javën tjetër, se fatet do të thonin Agnjeve, po në mos javën tjetër, javën tjetër, do dalë, do shpallet harta publike për Dhërmiu dhe Vunoi, dhe do i thuhet se cilit, hajde tani ke 45 ditë kohë, thuash qa probleme shke me këtë hartë. Me hartën edhe me... Problematika që tyre kohë me... Pa fund. Do në gjithë dim të rjeshe kohë që të... Dhe aty do fillojmë pa diskutim prapë ankesa, gjëra, historira, ankesa të vërteta dhe të pavërteta. Ankesa dhe se nuk e kuptojnë, sepse duhet të marrë një avokat, se duhet të shpjegoj letrat e kështu me radhë. Edhe duke përdorur në fushat elektorale? Tani, edhe sigurisht duke përdorur, do thoj ajo nuk jam duke përdorur, se pyetja ka përgjigjen brenda. Natyrisht kushdo që të ishte edhe më jo, ta mbaroj unë përgjigjen. Edhe sigurisht isha duke përdorur, do thoj jo, në asnjë mënyrë s'ka lidhje. Kjo gjë nuk ka lidhje sepse është një proces i nisur. Nuk vajtëm as të fshat, nuk po themi as votoni Partinë Socialiste, nuk po themi as gjë. Po themi kam nisë të proces, më lini ta mbaroj. Nuk ka rrugë tjetër për ta bërë. Nuk ka 30 vjet, nuk ka rrugë tjetër për ta bërë. Po deshe shko atëherë në Gjilek dhe thua, jeni dakord që ta ndërpresi lamja dhënien e certifikatave derisa të mbaroj fushata. Kjo është jashtë, jo, nuk ka si mesazh, është thjesht dashuria ime për ushtrinë e vendit tim. Faleminderit. Shëndetit gjitha.